Fakulteti i Drejtësisë në Universitetin e Tiranës është njëri prej fakulteteve ku grupe studentësh janë gojuar në mjediset e brendshme duke vazhduar protestën e tyre një mujore me kërkesa ekonomike dhe akademike. Portën e madhe e kanë bllokuar rojet, ndërsa derën kryesore e kanë bllokuar vetë studentët e ngujuar. Tani ne presim që të plotësohen të gjitha ato kërkesa në mënyrën siç ne kemi kërkuar dhe jo me ato VKM që kanë dalë. Presim shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë. Ne nuk mund të pranojmë që të plotësohen me vendime të ndryshme. Duhet patjetër që shfuqizohet ai ligj, sepse vendimet e Këshillit Ministrave mund të jenë të përkohshme. Ligji është ai që ka më shumë peshë, si të thuash. Kështu që ne kërkojmë shfuqizimin e ligjit, është totalisht i padrejtë në shumë pikat të tij. Bashkues të pavarur të jetës politike mendojnë se protesta e studentëve është një protestë evropiane e ngjashme me shumë protesta të moshatarëve të tyre jashtë vendit për të drejtat e shkelura, njerëzore dhe jetë dinjitoze. Këto protesta janë protesta europiane, është e vetmja gjë europiane që ka ngelur në këtë qytet dhe në këtë shtet gjatë kohëve të fundit. Ju e keni parë dhe vetë, ata kanë demonstruar paqësisht në mënyrë të rregullt, nuk kanë ushtruar provokacione, nuk kanë dhunuar policinë, përkundërse janë dhunuar dhe në të drejtën e tyre, në të drejtën kushtetuese për të protestuar. Ata protestojnë për një ligj për arsimin e lartë që të jetë më i drejtë, që ata të ndjenë si student dhe jo si klient. Studentët thonë se asnjë vendim i qeverisë nuk plotëson asnjë kërkesë të tyre dhe se ata do ta vazhdojnë protestën e nisur qysh për fillimit dhjetorit. Nuk na kanë shprehur që duan të vazhdojnë mësimin, sepse në Fakultetin e Drejtësisë janë bërë votime. Jemi zgjedhur nga një koordinator në çdo grup dhe kemi bërë votime dhe shumica dërmuese ka qenë për të vazhduar bojkotin, për të vazhduar ngujimin, kështu që ne nuk po i prishim punën askujt, domethënë këtu kemi mbështetjen e gjithëve dhe presim që ditën e hënë të na bashkojnë akoma më shumë student, pasi shumica janë të bllokuar nga dëbora, shumica patën frikë, por tani që u plotësuan këto pikat nga dekani, që nuk do vjen mungesa, presim mbritjet numrit të studentëve që do të ngujohen me ne. Studentët kërkojnë uljen e tarifave universitare, rritjen e buxhetit për arsimin dhe pjesëmarrje në institucionet vendimtarse të universiteteve. Nëse protesta është europiane, qeveria ka një sjellje bizantine për shkak të makiavelizmit që përdor në konfrontimin me studentët. Ajo në fillim i ofron në dialog, por pastaj ndërmerr një fushatë denigrimesh në rrjetet sociale dhe në mediat që ato kontrollojnë. Ministria e Arsimit në fillim dukej e palëshueshme nga ana e kryeministit Rama, më pas ai e lëshoi në momentin që pa që protesta e erdhi poshtë zyrës së tij dhe zëvendësimi i ministres si e suksesshme dhe jo si e dështuar me një varcë të tij dëshmon se asgjë nuk ka ndryshuar. Studentët rifilluan protestat e tyre në janar edhe pse në fund të dhjetorit qeveria mori 11 vendime për të zbutur tarifat universitare dhe kurset e vështira nëpër fakultete, por për studentët ato masa nuk janë bindëse. Ne kemi një muaj që protestojmë dhe duhet ju them gjithë studentëve që ishin atje te ministria, që ishin te kryeministria, që të vazhdojnë këtë protest, mos heqin dorë, mos ken frikë. Mos i han presionet, kërcënimet, të bashkohen me ne, sepse kjo është koha ku ne mund të flasim dhe mund të bëjmë diçka për të ardhmen tonë dhe mund të rregullojmë çdo gjë që ne po vuajmë çdo ditë këtu në fakultete, në këto kushte. Dhe tani është koha që ne të bëjmë ndryshimin, prandaj bashkohuni, sepse nëse nuk bashkoheni do të pendoheni. Dhe do të vazhdoni që të studioni në ato kushte. Studentët thonë se kërkesat e tyre kanë të bëjnë me të drejtat universale njerëzore për shkollim dhe jo për një sistem shpërblimesh për më të mirët. Ata kërkojnë uljen e tarifave në mënyrë të njëtrajshme për gjithë studentët si një drejt njerëzore e tyre për studime dinjitoze. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli.